Ukraina ka një avantazh në fitore 5, nuk jam i sigurt, një barazim. Mendoj që raportet gjitha kanë funksionuar mirë. E dyta, ju kam gëzuar fakti që është kthyer Ismaili. A mendon që i është bërë pa drejtë Ismailit? Po ajo vart trajneri Silvinho, Ah, si e ka okay. parë, edhe Aty pse unë i kam pasur dëvërtje në raport me të në kampionatin evropian. po, aty do me thonë qdo gabim i falje trajnerit edhe të Shqipëria, Je, po. në, unë thash në kampionatin evropian, komtore Po, akurë që zi, për Silvinho ka bërë disa arsyetën, që për lëshime, arsyetën trajnerin aja këtë ka rast. rritë suksesin Qënë sukses? Aja, me kvalit me qunë Evropë, në aja ka Okay, rritë. po, Ismaili ka qenë ndërkryesorët në Po rritjen e tash këtij të suksesi. shmira e trenerit aty që zhvendos edhe në bazë të kundërshtarve edhe mënyrës Me taktike gjithat, që edhe luan. nëse aj, pro, ka gabu, po supozoj, që se ka Ja. fut luajnë kampionat, aje ka, se që thotë të trajneri, Okay. aje ka avancu, sepse e ka këthy. A kualifikohet në botëror, Shqipëria? Komtoria kështë zi? Shqipëria. Zi. Gjithë. A si diskutu të Në emë? 2026 në kam fjallë, Ha? nëse, në 2026 në. Po Kampionati në si? botëror viti 2026. Po si, ja, mërë po. Komtoria kështë zi kualifikohet? E Kosova? Vetin, ha? Komtoria Kosovës? Përfaqësuesja e Kosovës, Komtoria, mund të quajmë. përfaqësuesja e Kosovës, të shohim tash të shoh nesër me Që më Shqipërin kolloj shumëre, do ha kolloj a kemi shumëre. shiku nesër, a kemi bu plan programin për ditën e nesërme? Nesër aktualisht unë angazhuam, thash, për një kontore të përbashkët, nuk Po kof. po, që a kemi bu plan programin me Edhe shiku ndeshje nesër, qëtu është pyetja? me dhjetin, po. Po, që edhe një Po. lutje në kam se mdovet na si komtarë, si përfaqësuese, si mi pas e hire, diqysh. Akshe mujt, menaj një mu pak ti, menaj Jo, do, se hire keni, menaj jasim. se Menaj keni knu, nevojë si sot edhe mi ajti shduk shto se hire, se zdi pse sot të na hecë marë neve. Unë e A i mendoj... shtasht i ti për i këtunit është mirë me të Mas përdorë të po, me pak. jak nuk naj dova, që Na përdoj. i dovë, na jasim, na i shabu të ati si shkojnë ato Ata për me na i largu. lejtorët, Se po na veç po kë, shkojnë ato e komplikun kë si to. nuk shkrim plë, Prezant, ai në deklaru. Edhe nuk i shkruaj se atu nuk kam Po. bërthoma po boz në stama spalt. Pale një do, për jak nuk një po do, vë. Me gjitha, se për mja vonë të morën, pëse mësë Unë i një? kam po lejtarët, para ndeshës po e bojnë një do, vë, po e Po. bojnë. Edhe po binë seshde kur po ko Shënon, rezultat. Po lutë. unë i nkura jë më ronë seshde edhe kur hupë. Se për ullë ndaj zodit është edhe kështu edhe ashtu. Po. Mirë po, du të mi... Nuk është veç me do, kjo punë. Nuk Unë e është me besoj dorë, që thomë nesër s'ka. fitojmë, Okej. Kosova fitan edhe për Zhvizeros në me bu një reklami, ftaj gjithve mas fitores më priviju këmë kënu, Ah, kështu që okej. mujna me festu aty bashkë. Zyra Mos marketingu po të jesim shkruar. borat dhe sartë. Tani na Ta në shkruaj një fakturë. shkruajna dhe poshtë, do Një po. fakturë ta në shkruajnë për Unë këto. të kalzova parafrakisht. Dhe sartë mos po jesim boras. Më ja kena me fitu nesër. Hoxha zjen. Jo, vjen edhe hoxha. Ja, Allah i zjen. Hoxha vjen me festu Pa vjen fiturën me e Kosovës festua. nesër? Është gjysë ditë s'ka ashtu një me kong Jo, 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 patriotike, jo. me kong patriotike. Është sigurt ku A ka qenë, e shikoni gabimin e Jov. A shikoni Jo, me gabimin? thash vjen Oza. Ha? A kum gabu? Thash vjen. Je nuk ndëgjoj ajo që thua. Unë gabimin e Jov. Shikoni se si ti e tërësuheni? Pse? Çe po ju tregoj? Pse? Po të jetë për kontoren ku që zi, Po? një fest Po? folklorike, që këta patriotat me bataria. A mënyra që bëhet ai disko ato që të satë në islam janë të ndaluar në traditës të shqiptare, Po? këtu jenë moderne. E jo këtë modernizëm po a fali. E qështë të pothu mos me festu për Kosovën mes për Shqipnina? Se cili dhe të gjenë rrugën e vetë si O, qka festas? pothu ti? Qka për më interesan? Ti mendim Ja, jetë? ti përmendon një hush me shumë diskoteka? Jo, jo, në stash me shumë diskotek, me Arra festu. jetë pun. Se mënyra e festës është mënyra Ata që ndryshme. zjen. Që shë edhe Nësa, ti? po, je... Sa pëse që zjen. Arra jetë pun. Se bingjet e tina janë... Po, e nuk jo pun e Jo, bingjet. Po, po, nese. Kur është bytje zoti, është zoti, është kërkesë Po, zoti. Unë e dita që të nëse zjen, këtë nëse fa vjen. Besoni, e drejt... Edhe unë e pi ujë, kur këna i zakonesht, to është edhe ujë ma Nuk folëm për muzikën. Nuk folëm për Jo, po muzikën. thamë është kështë. Mirë, Për po... me ardhjejmë A fiturën e Kosovës nuk po festojshë, po vjen keqë. Shiko, unë gjdoja Nuk rritur e prita, nuk e Republikës... prita këto fjallë për teje, besa. Cilën? Këto, që po i thu. Cilën? Që asë nuk e feston fiturën, asë nuk e këqyrë komtarën e Pse? Kosovës. Pse, mërëm? Po me shka Një qytetar i me shtetit... festu? Qysh? Qysh me festu, tregom. Me zemër. Me festu, mërë, Qysh me kombinat... festu? Ti feston ndryshe, Me ngo, besor. me... Pse me festu? Besor ti... A feston Qysh për një gullë të qeltit kërteja palë, mërë, a feston?
A e dua trokas maksimalisht. E kur të jep Muriqi i Kosovës? Po nuk më me thonë se janë se këmë këshyri, do më nuk më me gjyku. Asë njerë se këshyri këmëtore Kosovës? Asë se ke po nga i gollë këmëtore Kosovës? Disa kështu, disa se kujtë, e si e këzu kur? Kam angazhime vërtet. E si e këzu kur? Kur si e këzu? Për një gollë, për një... Po kur më këzu kur së fitaj kur, atë, s'kisha më këzu. Jo, ka fitu Kosova, se s'është kryja vetë në Rumani, s'hoq. Kur? A i desht ashtë foli për zhegrëve në fyta dhe granitin, ca gollë e ka honë Kosovaj? Hoq, jetë më befasu shumë. Se për të befasaj? Se ti je, si institucion veti, kështë të hoq, eki për bolë... Valla, po më duke të dëjnë me mjetë vesh në hoqë e lotë, për ujmë i dashurim për bashkimin e Shqiptonë. Po më duket që do na më met. Bashkimi me Shqiprinë nuk bëhet. Po ja, shpendrojmë ti mos e dosh shtetin tën, na ni tën. Bllokuja do të bashkimi shqiptar kontor diçka. Jo, po, shoqë, do të thosh tum befasu shumë hoqa. Pse mos do befasu? Mos do befasu. Mos më kshyr asnjë lojë Kosovës. Mos më vestu asnjëherë për Kosovën. E me hyp në xhamit Kosovës minore me dal atje. Mi po se mos ti jesh për pora. Ti xhamati të Kosovës më thon, çë xhamot. Na jena në Kosovë, po jo më se për krahin. Do arritur e djemve vojzave shqiptare anëkënd, kudo që janë Eduard Rokas. Vesh dhe Kosovës jo. Jo dhe mbështes. Kosovës jo. E them ai herë se ke vestu. Na... Po ti më herë dhe se kon vestu asnjë gol Kosovës. Morën po foli për shqiptar, morë ti nderuam, nuk e di çish me fush, çe po foli. Po morë, a nuk është Zhegrova shqiptara? Kush? Zhegrova, a shqiptar? Po, shqiptar dhe. A e gzu për të na herë? Po. Për bes nuk e kam kshyr unë, për bes. A, kjo është shqetësuese. Kjo është shqetësuese. Po nuk përfaqësojmë unë Paris atje. E tha e profesori. Te Kosova atë përfaqëson te Kosova? A? Te Kosova atë përfaqëson? Shikoj interum. Unë angazhohem për një kontore të përfaqësuar. Atë përfaqëson te Kosova, atë përfaqëson ty te Kosova. Kushdo që e nalcën. Atë përfaqëson ty te Kosova. Emrin e një shteti ku jetojnë shqiptarët. Jemi dakord. Atë përfaqëson edhe zgjrua te Kosova. Po, që kanë lajmet e fundit, domethënë që skuadrat e Chelsea-t e kanë kthyr, e kanë përcjell. Dën Zhegrovën, e gëzu. Kush e ka gëzu? Skuadrat e Chelsea, domethënë e kanë diskutuar me Xhos, mund të shëm të Zhegrovës Chelsea. Është diskutuar ajo, po a kit shaf me pa Zhegrovën atë? Shqiptarët kanë dëshimi po, po në Chelsea kanë dëshimi më shumë. E Dën Zhegrovën, po të pyet, jo shqiptar. Dën Zhegrovën. Po. Tash mos të përdorim temën këtë shqiptar shqiptar se po po të pyet po në njëri o vëllo, por se njëri. Por e don Zhegrovën po të pyet. Çe po të vol njëri. Ata them pro edhe me një me shkurt. Jo, vetëm mos ma sill. Jo la direkt po të. Po direkt, çu po më drejt për drejt po më thua. Kur pyetje, simbolet tona kombëtare. Po? Etnia. Edhe simbolet kombëtare. Stema tona që përfaqësojnë etninë e lashtë kombit ton. Kjo vetë direkt s'është ai të thon. A? Vetë direkt nuk është ai të thon. E çe po të kalde. Çe apo okay, direkt. Çe shkurt. Flamuri i shtetit Kosovës letë mbetet i shtetit dhe institucionet Kosovës, por jo i futbolit. Kaç? Ti përmohan edhe flamuri këtë rast? I shtetit po, i futbolit jo. Një komtare e fuqeshme... Qysh be i shtetit po i komtarës jo behoq? Qysh, po kam... Unë s'pe di ka jetë komtare, një... Komtare, ata bëti bëti. Me nëj zgjidh pak... Ata vini bidi, bro. Federata e futbolit. Po thu flamurin e tmeti Kosovës, e përfaqësuesja në të lumën e flamur tjetër. Apo një bidi, apo një bidi? Po jo një bidi, Federata e futbolit Kosovës. A është institucion qeveritar në Kosovës? Jo qeveritar. Ha? Jo qeveritar.